Lulzim Basha është kujdesu për një sër detajesh në daljen e parë publike, ndërsa shpalli zyrtarisht ambicien për kreun e Partisë Demokratike. Jo vetëm që deklarata e tij u bë një javë pasi Sali Berisha da dorheqen, por edhe në sallën ku ndodhi dorheqja e kryetarit tradicional, ndryshe nga rivali Oldashi. Basha tha se ndërmori këtë hap pas bisedës së zhvilluar me drejtuesin aktual të partisë, por për një gjë, Basha është i bindur, edhe pse garon për të zvendësuar Sali Berishën. Askush nuk e zëvendëson dot Sali Berishën. Ai është lider i unë historik dhe burimi pashtershëm force, energjie dhe krenarie për çdo demokrat. Ai është më shumë se një simbol, vetë ndërgjegja e Partisë Demokratike. Një pjesë të konsiderueshme të fjalës së tij Basha ja ka kushtuar programit për drejtimin e partisë më të madhe të së djathtës. Ashtu si Sokol Oldashi dhe Lulzim Basha, nuk kalon pa përmendur avantazhet e tij në këtë garë, dhe më kryesorja është fitoria për Ballit i Ramës në 2011, edhe pse atëherë ai vetë premtoi se do të merre me problemet e qytetarëve dhe jo me politik. Përpjekjen time për të drejtuar këtë fillim të ri, unë do të mbështetem fort tek vizioni, kurajo dhe qendresa e themeluesve, e Azem Ajdarit dhe qendrestarëve të tjerë. Do të mbështetem tek përvoja e çmuar e dhjetra drejtuesve të Partisë Demokratike sot dhe ndër vite. Do të mbështetem tek leadershipi historik i Sali Berishës, që është një pasuri e paçmueshme për Partinë Demokratike dhe për projektin ton të fillimit të ri. Partia Demokratike duhet dhe në pikpamjen time do të ndërtojë një sistem të qartë dhe transparent të meritës dhe kreditimit për kontributet e çdo antari. Kësaj duhet i paraprinë një analizë drejtë, e vërtetë dhe me përgjegjësi para dhe pas çdo procesi zgjedhor. Basha një lloj si sfidanti tjetër Oldashi, edhe pse foli më gjatë, lexoi atë që kishte përgatitur pa lejuar pyetje nga gazetarët. Ndërkaq, tejnë mblidhet kryesia e Partisë Demokratike për zyrtarizimin e kandidaturave dhe dy emrat janë në garë. Kreu i Bashkisë së Tiranës Basha dhe ministri i Transporteve Oldashi, të dy humbës në qarqet që drejtuan në zgjedhjet e 23 qershorit. Nga ana tjetër, pjesë e garës kanë tentuar të jenë edhe ish dietoristi Erjon Nikolli si dhe Aleksander Biberaj. Ky i fundi deri pak ditë më parë ka mbajtur postin e nën kryetarit të Frymës së Re Demokratike, por asnjëri nuk është pranuar pasi u mungon karta e antarësisë në PD. Unë jam larguar nga FRD-ja dhe nuk kam tërhequr asnjëherë antarësimin nga Partia Demokratike. Gjithsesi, FRD-ja është histori e mbyllur, jam rikthyer me dëshirën për të dhënë kontributin tim për Partinë Demokratike. Mbledhja e nesërme e kryesisë është forumi që zyrtarizon kandidatët që synojnë karrigen e Berishës në Partinë Demokratike.